Faleminderit që më jep shanse, Oh, ti shumë don burr, faleminderit. Ti don burr me lexu librat, okej, po, e du se ajo është preferenca ime, që ka, ti don kjo, ti don po, se mërë unë e do këto, pse të vjen çudi? Gjyshi e kam pas ashtu, gjyshi im ka lexu libra, edhe unë e du një burr si që ka qenë gjyshi lejmë im. këto filmat Harry Potterit, Zotri, oj, qa zemra ka, jem, unë e lej kam këto qef filmat zotri, Harry se jam Potterit. mosh, se Po. jam mosh 29 Po, vjeç, nuk se jam me se vogël, kam qef i me dashuri me fluturu, lexu me librin e Harry fluturu, Potterit. me fluturu, Unë kam e kam qef i qef si që dashuri kam me qef. lexu librin e Brava, Harry brava. Potterit. Na ishte Qoftë i një dashuri herë. nuk e ka lexuar librin e Na Harry ishte Potterit, një herë mua një nuk më djalë që pëlqen. viste për Ty më dashuri. i të përulin mendimet e tua. Mua nuk më pëlqen, mua nuk më pëlqen çunat që shkojnë gjim knej të vdes ma Mateo. Zgjidhe kë qa është tipi Tu jo. vdes me Mateo në gjithi syza, A është ato e e herë që dashur, vdes për oh. Mateo, ti vdes për Mateo, leja ato Po, po, lojna po, tani. okej. Se knej thot jo, nuk ma pëlqen, knej Po shyqyr që po mendon që vdes, se tjerë po thënë kjo e kaloj, e kaloj, e kaloj, shyqyr që dole ti që the që po Edhe tani unë du me ndryshu. Edhe Po unë tani du me bravo, ndryshu. jam tu Po, vdek, tani edhe dua të Miri nuk vdes. ishin shok, edhe tani janë shok. Edhe unë kjo mendime kam po, pas për ty, E ku e edhe tani qështu du me thonë. Paranoja, Du me lujt me ndjenjat e tua edhe me gjërat ty që po ndodh me ty, Dua që të ka. vdes, Po. në këto momente ndihem. E kena lënë që jashtë. A më pëlqen? Pa sqaroj çikët muhabetin ku e Zemra, morën. bubum, paranoja, bubum, bubum. Unë s'jam fare shok. S'ka hiç fare paranoje për noje për Ec, moj qa. zemër. Paranoja Shko je gjej vetëm person ti. që ka lexuar librin e Paranoja Harry je vetëm Potterit, ti. Të pëlqej personat me librat e Harry Potterit në rregull. Unë nuk thash për Harry Potter dhe me Ajo lexu Harry jepte Potter, Harry Potter mendimet është number e one veta, selling book. se Çka ka me çfarë Harry çuna i Potter? pëlqejnë. Harry Potter Unë mendimet është e një mia, femër e ka shkruajt edhe ajo thash, libër, ajo edhe jam shumë krenare që një mendon se femër e ka mendimet shkruajt e ajo saj e libër, përulin. është një libër angleze që u shit në krejt botën. Ti s'dim për libra, dim me bë make-up, dim për extension, vazhdo. Po është Bravo, mendimi jot, moj Misi, gocë. Misi duhet Po, me pas edhe tru, ama jo vetëm ashtu. Dhe ide lloj-lloj extension ke bë. Pa, nuk jam të thënë se është diçka keq për extension. Ato gjëra që ti di me bë, bëje. Unë di me lexu libra, di me kërcy, di me këndu, di me gatu, di me pastru, di me fol, di me bë të gjitha. Ti që din vazhdo. Edhe po pak të shumë mirë din qa kam pas. Unë vetëm e di qa je këtu, se unë nuk di qa ke pas edhe qa s'ke Jo, pas. qa jam unë këtu, ti as nuk ke për ta ditë na herë, as nuk e din e dashur. Unë dje nuk të kam përul, të kam kap edhe për qa ka qenë me Okej, ne edhe s'kam e ditë kur, se ti nuk e tregon fytyra e vërteta. Bye, bye. Qa me bë tani? Bye bye. Qa me bë tani? Fytyra e vërtet, Po, e di okej. cila është fytyra e vërtet. Nuk je tu e tregu fytyrën e vërtet, je tu bë këtë, ose nuk dia është kjo fytyra jote e vërtet, ose nuk dia je tu aktru. Me qenë se nuk e di është më që- motër, mos fal më motër, apo thonë nuk Pse e di, mori mos mos fal. fol, o zotri? Pse mos me Zotri, fol? ku peshe atë Që është zotri? kjo Ku është mos me zotria? fol? Ku është zotria? Pse mos me fol? Ku është zotria këtu? Zonjush! Pse mos me fol? Baby G, edhe Kristi dje e pa që as nuk e shtu të përul, as kur gjë. Unë